Përmbytjet nuk kanë munguar në të gjithë qytetin e Durrësit e lagjet e tij. Pasojat kanë qenë mjaft të rënda për bizneset në zonën e Shkozetit. Lagja 14 është ajo në të cilën janë përqendruar një numër I konsiderueshëm biznesesh, në të cilat janë punësuar mjaft familje. Por mungesa e rrjetit kullues dhe investimet pa plan që janë bërë në këtë zonë kanë bërë që reshjet e shumta që ran të shkaktojnë dëm ekonomik mjaft të madh tek këto biznese. Ne jemi të paguar së rregullt, presim që të ndihmojmë, sepse duke punuar ne Mbajmë edhe disa vjetat qytetarë tje që ponen të këne. Pse me ndojnë ka ndodhur kjo? Unë me ndojnë që ka ndodhur, sepse kër ne e blejmë kë objektin, ne kemi qenë në zonën ku jemi këtu, tash ishim 15 cm në mbi trotuari. Këtu jemë bërë dy punime, një punim që u bërë rruga, dhe dojë rrugë e dërtoj rrugën që shkvillon nga Shkozetit në drejtim të Rëshbullit. Edhe në vend që të punosh, të pastorosh fillimisht, që përvesoshin kotat, u bë shtrimi I mbi njerëzën pa nivelluar kotët dhe pa dhënë informacione. Unë më imen, atëherë erdhi edhe makina e cila grynte dhe pastron. Edhe ne ditë disa ditë një javë aty as nuk punoi për asgjë, domthonjë që mendoj që në projekti mendoj ka qenë I sakt, ai duhesh përpara ta pastronte, ta grynte, ta ulte nivelin, pastaj të hudhë një shtesë asfalti sipër. Por unë mendoj për këtë që duhet shikohet projekti, të thritet supervizori I cili shikoi e ka zbatuar O zbatuar për eksimën si, dhe kërëvizor ka firmos në kotë, sepse a I firmos pa përgjësi, edhe ne jemi me dhjeta biznese këtu të cilat jemi të dëmtuara në masë. Ashtë edhe një problem tjetër. Edhe kërë shtruar për së dy ditë ashti, më njëtë pa përgjëshme, pa e badrë kota, uodhë një shtres asfalt I siber, duke rritur edhe një, duke rritur kota edhe 10 centimë. Një situatë e tillë sipas pronarëve të këtyre bizneseve përsëritet sa herë që bien reshje të dëndura. Por nëse nuk vihet dorë dhe të merren masa, atëherë rrezikohet deri dhe me mbylljen e tyre dhe sipasoj shumë punëtor të papunë.